E, Milajm, që tash kena me ftu një qikë shumë të mirë këtë në skenë. Për qikë nuk e di, femën të garantoj që Mirë dhe po. femën. Hajde. Okej. Okej. E ftojmë Morena Tarakun për Ai! me ndoq. Na Për me veç dalë që kënej. Best hip hop. Mos e Të shkoj për masë që të dejnë malzi. Knaqësi me marrë çmim, po knaqësi është ma shumë i dekoru kolegët. Vallaj, Morena e bo si vera e kuqe. Edhe krejt vjet po të shkojnë byth prap. Faleminderit, kompliment i mirë është kë. Për një me tash t'ju kallëzoj diçka, në Suedi ka femna të bukra, normal. Kam qenë bajagën gjysmën e botës, veç femra të bukra si shqiptarët në botë s'ka. Edhe unë pajtona me ty. Të që s'kena është për ty. Atëherë, sonte kemi me nda bashkë me juve çmimin Best Hip Hop. Kështu që të shohim nominimet. Zhurma Video Music Awards Best Hip Hop. Besoj se edhe jeni kuriosione që kesh dhe sa e mora emrin. Atëherë, Best Hip Hop shkon për MC Creation edhe Lyrical Son ky tipi. Bravo, bravo. Qyshe bën shpejt korrekt tak të meri qa Lavin e silin. Mirë po, sonte ata nuk janë me neve. Kështu që besoj se janë të lumtur që kanë fitu një çmim. A pe merë te? Po e marron, s'është problem.